Kaluar teleshikues, përshëndetje, do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion. Pa humbur kohën, njohim me zhvillimet e ditës. Pak përpara mesnatës, shoqëria në kafe e disa të rinjve u kthye në një tragjedi. 27 vjeçari Mehmet Qema u qëllua me plumb pistolete në gjoks nga shoku i tij 28 vjeçari Marius Dema. 28 vjeçari u vendorzua pas negociatave me familjar dhe avokat, bashkë me Franklin Myftarin i pranishëm në tavolinën e miqve. Autori është shfaqur me lot në sy përpara policisë ku u vendorzua, duke thënë se gjithçka ka ndodhur nga pakujdesia. Mehmet Qema, banuese në rrugën 5 Maj, 27 vjeç, një person pa precedent penal, është ekzekutuar me armë zjarri nga miku i tij Marius Dema. Ngjarja e rënë ndodhi një natë më parë në lagjen e Qemës, ku viktimat bashkë me autorin dhe disa djemtë të tjerë ishin mbledhur të pinë në një lokal në zonën e 5 Majit, pavarësisht se ora policore kishte kaluar rreth orës 23:40. Pasi 7 të rinjt kishin kthyer disa gota me alkool, situata në lokal, që shumë shpejt do të kthehej në një skenë krimi, nuk po dukej më aq miqësore. Kështu nisi konflikti mes Demës dhe Qamës. Në gjak të nxehtësisë sipër, Marius Dema ka nxjerr armën e zjarrit dhe ka qelluar në një distancë mjaft të afërt mikun e tij, duke lënë të vdekur në vend. Qema ka rënë në tokë, ndërsa autori është larguar për të dorëzuar paraditën e sotme në drejtorinë e policisë së Tiranës. 28 vjeçari Marius Dema bashkë me shokun e tij Franklin Myftari është dorëzuar në polici. Ai ka deklaruar se nuk ka patur qëllim ta vrisë shokun e tij pasi ishin miq. Sipas dëshmisë së autorit Marius Dema, ai ka thënë policisë se nuk e dinte që arma ka qenë mbushur me plumba dhe se ngjarja ndodhi nga pakujdesia. Autori është faqur me lot në sy para policisë kur u vendorzua, duke thënë se gjithçka ndodhi ka ndodhur nga pakujdesia. Gjithashtu lokali ku ndodhi ngjarja në zonën e 5 Majit ishte me armë qira nga vetë autori Marius Dema, 28 vjeç. Armën në tavolinë e sodhi Mehmeti, na tha se kishte gjetur në rrugë. Arma ishte pak karikator dhe e vjetër. Unë e mora pasi kisha qejf armën dhe po luaja me të. E po ua drejtoja shokëve sepse e konsideroja të padëmshëm. Nuk e dija që kishte plumb brenda. Pas krimit u trondita shumë, nuk e mbaj mend ku e lash armën. Mësohet të ketë thënë 28 vjeçari në polici. Jam i tronditur, mendova se më kapën plumbat. Kjo është një pjesë e dëshmisë së shoqëruesit të Bledar Birçajt, i cili u ekzekutua në Vlorë nga një atentat i mirë organizuar. Në momentin e vrasjes, Bledari ka qenë i shoqëruar me një shokun e tij polici antidrogës Granit Deromema. Ai ka deklaruar se ka parë disa persona të maskuar, të cilët nuk i ka njohur, ndërkohë që ka shtuar se ishte shumë i tronditur nga ajo që ndodhi. Bledar Birçaj i druhej një atentati apo sulmi të mundshëm një ditë pas ekzekutimit të tij në mënyrë mafioze. Në zonën e njohur si Bishti i Kaldrëmit në Vlorë, në brezin e Birçajt është gjetur një armë lloji pareta. Pronari dhe bos në Vlorë e kishte marrë armën me vete, por në momentin që ra prej atentatit nuk arriti ta përdorte atë. Ai ndodhi bashkë me një person tjetër në mjetin e llojit BMW X5 në momentin që i pren rrugën atentatorët me Kalashnikov në duar. Personin e fjalë, efektivi antidrogës u largua me vrap pas breshërisë së plumbave, ndërsa në dëshminë e tij përpara grupit hetimor ka treguar se nuk ka arritur të njohë asnjë prej autorëve. Ai është shprehur më tej se kishte rënë direkt prej breshërisë së Kalashnikovit, duke mos pasur kohë as të reagonte. Ram direkt prej breshërisë së Kalashnikove, pash dy vetë me maska, por nuk i njoha dot, ishin të kamufluar. Nuk jam në dieni të një konflikti të fundit, jam i tronditur. Mendova se më kam po plumbat, mësohet të ketë thënë ai në dëshminë e tij. Një ditë pas krimit, në policinë e Vlorës janë pyetur rreth 20 persona për dinamikën e ngjarjes. Të afërm, shok, familjar, dëshmitar, okular dhe pronar biznesesh kanë përfunduar në komisariatin e policisë së Vlorës për të marrë pyetje në lidhje me ngjarjen e rënd. Nga ana tjetër, janë sekuestruar edhe kamerat e sigurisë, ku si ZU publikua një ditë më parë, shihej qartë momenti vrasjes. Pamjet mund të ndihmojnë në identifikimin e autorëve dhe në arrestimin e tyre. Biznesmeni Bledar Birçaj, 40 vjeç, ishte një person me të shkuar kriminale. Ai rezultonte jetë vënë pranga në vitin 2011 për një vrasje, por gjykata ka pushuar hetime duke e lënë të lirë. Kjo është një nga pistat që kanë në tavolinë grupi hetimor, ndërsa po hetohet aktiviteti i jashtë vendit. Birçaj kishte një muaj që ishte kthyer nga Spanja.
Kryeministri Edi Rama ka deklaruar dhe njëherë se Shqipëria nuk është gati për të futur në Europë. Në një intervistë për Euronews, Rama tha se Europa sipas ti po tregohet hipokrite me Shqipërinë. Sipas Ramës, vendi ynë duhet i kishte nisur negociatat prej shumë vitesh dhe procedurat nuk duhet të mbaheshin peng për shkak të problemeve të brendshme të vetë bashkimit Europian. Kryeministri I vendit Edi Rama gjatë një interviste për Euronews ka folur për rrugtimin e Shqipërisë drejt integrimit në Bashkimin Evropian dhe sa shumë domethënie ka Europa për Shqipërinë dhe shqiptarët. Gjatë bisedës, Kryeministri Rama u shpreh se Europa nuk është treguar e mirë në mbajtjen e premtimeve për Shqipërinë, ndërkohë që sipas tij, Shqipëria I ka bërë detyrat e shtëpisë. Shqiptarët nuk lodhen kurrë së luftuari për të qenë pjesë e Europës. Sigurisht, gënjimet kanë qenë vijuese dhe Europa nuk ka qenë e mirë në mbajtjen e premtimeve të saj. Ne kemi bërë detyrat e shtëpisë dhe do të vazhdojmë t'i bëjmë sepse, siç thash, për ne Europa është ajo që ka qenë që nga dita e parë, kur kemi dal nga komunizmi dhe kjo është hera e parë në histori që ne mund të zgjedhim. Asnjëherë nuk kemi patur mundësinë e zgjedhjes, të tjerët vendosën për ne dhe vendi ynë ishte në hapësira të tjera, por jo në hapësirën që dëshironim gjithmonë. E që është Europa dhe Bashkimi Evropian. Gjatë intervistës, kryeministri u shpreh se Europa po tregohet dritshkurtër dhe hipokrite, pasi sipas tij Shqipëria ka bërë progres, ajsa për të merituar hapjen e negociatave. Ka një ndryshim të madh midis antarësimit në Bashkimin Evropian dhe hyrjes në rrugën e plotë të negociatave. Siç jemi sot, nuk jemi gati të jemi antar, pa dyshim, Po si që jemi sot, ne jemi mëse gati për të hyrë në rrugën e plotë të negociatave dhe këtu shëndron pika kontradiktore dhe ku Europa po të regojë dritë shkurtër dhe disi hipokrite, sepse Shqipëria meriton të hyrë në rrugën e plotë të hapjes të negociatave dhe shprehur kryeministri I vendit Edi Rama në një intervistë të dhënë për Euronews. Presidenti Lajmeta ka reaguar pas publikimit të raportit të iniciativës globale kundër krimit organizuar ndërkombëtar, ku thuhet se paratë e drogës në Shqipëri pastrohen në ndërtim dhe përpasoj, Tirana ka çmimet më të larta të apartamenteve në rajon. Presidenti Meta shkrua se Shqipëria nuk meriton të jetë lavatrice e pastrimit të parave, ndërsa I bën thirrje institucioneve të hetojnë. Presidenti I vendit Ilir Meta ka reaguar pas raportit nga Iniciativ Global kundër krimit organizuar ndërkombëtar e cila thekson se paratë e drogës në Shqipëri pastrohen në ndërtim. Një studim publikuar nga Iniciativ Global kundër krimit organizuar ndërkombëtar bën mi dije se midis viteve 2017-2020, Tirana ka përjetuar një bum ndërtimesh dhe rritje të madhe të çmimeve të pronave dhe të apartamenteve më të shtrejta në rajon, që nuk mund të shpjegohet me kërkesën më të lartë nga ekonomia reale ose me rritjen e nivelit zyrtar të ardhurave, por përkundrazi drejtohet kryesisht nga paraja e krimit organizuar dhe korrupsioni që është investuar në ndërtim dhe pasuritë paluajtshme. Raporti sqaron se çmimi I 1 metër katror në një apartament banimi mesatar në Tiranë ishte rreth 861 euro në vitin 2017, por në vitin 2020, vetëm 3 vite më vonë, çmimet pothuajse u dyfishuan duke arritur nivelin e 1400 deri në 2000 euro metër katror. Kryu I shtetit në reagimin e tij thekson se është bërë qartë nga të gjitha institucionet dhe organizatat prestigjioze ndërkombëtare që fenomeni kriminal I pastrimit të parave është kthyer në sistemin dhe që kryesisht Në të ardhurat nga trafiku dhe tregtia e drogës po pastrohen me lehtësi në sektorin e ndërtimit dhe turizmit. Në Vlorë, grupet kriminale pretendojnë se kanë investuar në sektorin e turizmit duke përfshirë hoteli luksoze në Bregdet. Çmimet janë rritur nga 600 në 700 euro metër katror në vitin 2017 në Bregun e Detit në 1.200 euro metër katror në fillim të vitit 2021. Presidenti shprehet gjithashtu se SPAK, prokuroria dhe të gjitha institucionet lispatuese nuk duhet të mbyllin sytë për ballë çdo veprimtarie antiligjore. Shqipëria nuk meriton të jetë lavatrice pastrimit të parave të organizatave kriminale vendase, rajonale dhe ndërkombëtare sekunder SPAK, prokuroria dhe të gjitha institucionet lispatuese nuk duhet të mbyllin sytë për ballë çdo veprimtarie antiligjore. Mbyll postimin e tij në rrjetin social Facebook, presidenti I Republikës Ilir Meta.
Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka nisur turin e takimeve me qytetarët dy javë pas humbjes në zgjedhje. Në një takim me mbështetësit e Partisë Demokratike në qytetin e Durrësit, Lulzim Basha renditi arsyet që sipas tij qeveria fitoi. Kryetari i Partisë Demokratike deklaroi se rezultati i zgjedhjeve të 25 prillit nuk do të pranohet kurrë nga opozita. Pas humbjes së zgjedhjeve të 25 prillit, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka zgjedhur një takim me strukturat e forcës së tij politike për të konfirmuar se nuk ka ndërmend të njohë rezultatet që dolën nga këto zgjedhje. Basha tha se nëse mendoni se 25 prilli është mbarimi i betejës, e keni gabim, pasi betejat do të vazhdojë deri në përmbysjen e regjimit. 25 prilli është një masakër elektorale ku vullneti i zgjedhjeve u tjetërsua nga krimi organizuar, shitblerja votës dhe shkrirja e shtetit me partinë dhe partisë me shtetin. E qartë si ky diell që shndrit që ky rezultat nuk do të pranohet kurrë. Dhe për kë mendon se 25 prilli është mbarimi betejës tonë për t'i siguruar dursakëve dhe gjithë shqiptarëve të ardhmen që meritojnë në vend të masakrës mbi demokracinë, mbi familjet e tyre, mbi bizneset, mbi të ardhmen e tyre, e ka gabim. Beteja jonë vazhdon e do të vazhdoj deri në përmbysjen e regjimit Rama Doshi. Prej për shumë se një viti, i kemi vënë dispozicion institucioneve ndërkombëtare, institucioneve drejtësisë re, fakte konkrete, mbi gjithë dhunimet dhe krimet zgjedhore të Partisë Socialiste, të Edi Ramës, kupolës drejtuese dhe faktorëve të krimit organizuar. Mbi 180 kallëzime të tilla janë depozituar në SPAK dhe prokuroritë e vendit, anë mban vendit. Basha Sakaj që është përgjigjur dhe ftesës së kryeministrit Edi Rama për bashkëpunim, ku tha se opsioni bashkëpunimit me krimin do të jetë zero. Çfarë do të bëjmë? Do t'i lëmë mes të rrugës të njerës. Do t'u themi që ne e bëm tonën dhe ka që ishte. Për ata që thonë që na bëjnë me faj, që na logarisin si gabim, që nuk bëm dhe në aleancë me bandat, për ju them fare qartë. Për Partinë Demokratike, opsioni i bashkëpunimit me krimin është dhe do t'jetë zero. Sepse pushteti i marrë me krimin pjell vetëm krim. Ne nuk e kërkuam pushtetin për veten tonë. Ne e dorëzuam pushtetin për të bërë njësh me qytetarët dhe bashkë me qytetarët për të hapur një rrugë të re. Drejtëtarët me më të mirë. Drejtëtarët me qytetare, normale, europiane. Ne do t'a fitojmë këtë betejë duke bërë pikërisht kundërtën. Duke bërë gjithçka që ata të përfundojnë aty ku e kanë vendin, dhe duke bashkuar gjithë shqiptarët deri në përfundimin e pashmangshëm kësaj betaje, që është ndryshimi që presin dhe dëshirojnë të gjithë. Basha tha nga Durrësi se nuk do të ndalë në asnjë çast punën për të sillë ndryshimin, për të cilën sipas tij vendi ka nevojë. Mëtej, kreu i Partisë Demokratike, tha se është i përkushtuar ndaj gjithë angazhimeve të tyre dhe se sot, më shumë se kurrë, nuk do të rreshti së luftuari për qytetarët shqiptarë derisa ti përmbushi ato. Deputetja e zgjedhur e Partisë Demokratike Jorida Tabaku denoncoi të tjera fakte që sipas saj tregojnë vjedhjen më të madhe të zgjedhjeve në histori, të kryer sipas Elis Blu nga Treshja Rama Doshi Rakipi. Në deklaratë theksohet se Partia Demokratike ka zbardhur skemën kriminale të blerjes së votës me 125 milion euro transferta të pakushtëzuara për 11 bashki për programin e rindërtimit. Deputetja e zgjedhur e Partisë Demokratike Jorida Tabaku ka denoncuar edhe një herë tjetër blerjen e votave në zgjedhjet e 25 prillit 2021. Në një deklaratë për media, Tabaku publikoi një listë me përfituesit përmes një zinxhiri VKM-sh dhe vendimesh të Këshillit Bashkiak në 11 bashki.
Dëmet në banesat individuale ishin rishikuar dhe rritur disa fish në mënyrë fiktive për të influencuar votën e familjeve që përfituan. Individ pas një dëmtim në shtëpitë e tyre u futën në listat e përfituesve përmes një zinxhiri VKM-sh dhe vendimesh të këshillave bashkiak në 11 bashki, duke përfshirë Tiranën, Durrësin, Kavajën, Kamzën, Vorën, Lezhën, Laçin, Kurbinin dhe Mirditën. Në deklaratë theksohet se Partia Demokratike ka zbardhur skemën kriminale të blerjes së votave në 125 milion euro transferta të pakushtëzuara për 11 bashki në programin e rindërtimit. Shifra e përditësuar e transfertave të pakushtëzuara të qeverisë për këto 11 bashki është 124.4 milion euro të dedikuara vetëm për rindërtimin. Nga këto, 73 milion euro janë dhënë bashkisë Tiranë, 12 milion euro bashkisë Durrës, 10.4 milion euro bashkisë Kurbin, 5.8 milion euro bashkisë Kavaj, 4.8 milion euro bashkisë Kamës, e kështu me radhë. Të gjitha këto transferta janë miratuar dhe janë alokuar mbas 1 janari 2021 duke shkelur kodin zgjedhor që e ndalon këtë reptësisht gjatë 4 muajve të fundit përpara datës së zgjedhjeve, ndërkohë që këto qytetarë ishin lënë për më shumë se një vit e gjysëm në mëshirë të fatit. Ku janë përfshirë një zinxhir gjatë institucionesh, nga Këshilli i Ministrave, tek Këshillat Bashkiak, akoma nuk kemi asnjë veprim hetimor nga SPAK. Ndërkohë që dhjetra kallëzimet Partisë Demokratike për krime zgjedhore në çdo qytet e në çdo fshat të vendit vazhdojnë të flejnë në sirtarët e SPAK-ut. Ka nisur zyrtarisht punën Komisioni Hetimor i ngritur për shkarkimin e Presidentit të Republikës Ilir Meta. Në mbledhjen që u zhvillua në kryesinë e kuvendit, Komisioni njoftoi se Presidenti do të marrë pjesë në seancën dëgjimore më 18 maj. Komisioni drejtuar nga deputeti socialist Alket Hyseni do të mbyllë zyrtarisht punën në datën 24 maj pas dorëzimit të dosjes së plot me të dhënat mbi veprimtarinë e Presidentit Ilir Meta. Komisioni hetimor për shkarkimin e presidentit Ilir Meta ka zhvilluar ditën e sotme mbledhjen e dytë. Kryetari i komisionit Alket Hyseni tha se javën që vjen do të ketë një seancë dëgjimore me presidentin e Republikës. Datat paraprake është saktuar data 18 maj, por thoi Hyseni do të diskutojmë zyrën e presidencës për të gjetur një datë të duhur brenda javës që vjen, pasi këto janë limitet kohore të komisionit. Mbledhja e sotme, datës 11.5, me rënë e ditës që unë e deklarova, për mos e përsëritur, është parashikuar një mbledhje në datën 14 maj 2021, miratimi i planit përfundimtar të hetimit dhe çështje të tjera, një mbledhje planifikuar në datën 17 maj, administrimi dhe shqyrtimi i informacioneve të dhëna raporteve të marrë nga institucionin lidhur me objektin e hetimit, e filluar që nga e marrëdha nda 18 seancë dëgjimore me Presidentin e Republikës, duke pas parasysh faktin që presim dhe i përgjigje nëse Presidenti do të ushtrojë të drejtën e tij për të dëgjuar, ose do të shohim vendimin e këtij komisioni nëse Presidenti nuk dëshiron të shprehej dhe nëse ky komision do të vlerësojë që do të thirret apo jo pavarësisht kërkesës presidentit. Dhe në fund, pastaj është shqyrtimi, në datë 20 maj, është shqyrtimi përfundimtar dhe nxjerrja e konkluzionit të hetimit, për t'i dhënë kohë disa ditë shkrimit të raportit të këtij komisioni, duke gjykuar që mund të jemi gati për datën 24.5 për prezantimin në këtë komision të raportit final të komisionit. Një nga pikat e diskutuara më gjatë që u miratua pas një vot kundër ishte caktimi i ekspertëve për marrjen e ekspertizës që kërkon një uri të posaçme lidhur me objektin e hetimit. Spartak Braho tha se nuk duhet nxituar dhe se ekspertët të zgjidhen me tituj dhe të vlerësuar, pasi një ekspertizë keqe do të sillte varrosjen e çështjes. Procedura e ekspertimit të shkeljeve që pretendohet ka kryer presidenti është momenti më i rëndësishëm i këti komisioni e timor. Të mos nëzitojemi. Pjesa dërmu se këti kraut këtej, se i një më mirë, e din që do të thot një ekspertizë e mirë, apo një ekspertizë e keqe. Një ekspertizë e mirë të hedhë ma tanë, një ekspertizë e keqe të varrosë. Në të njëtën kohë,
Ky komision në fund fundit gjykon ka shkelur apo s'ka shkelur presidenti rënd kushtetutën. Që do të thotë që ne të përballohemi apo të përballemi me interpretimin e kushtetutës, me interpretimin e shumë akteve të tjera të gjykatës kushtetuese, me interpretimin e tërë vendimeve të gjykatës të Komisionit Venecias dhe interpretimi I saktë I tyre nga ekspertët, si thua që është përfundimi I punës komisionit tonë, ne s'kemi qa bëjmë tjetër. Situata e COVID-19 në vëndin tonë paraqitet me rezultate pozitive. Në komunikimin e fundit, Ministria e Shëndetësisë bëri me dije se brënda një dite, vëndi ynë ka regjistruar 50 raste të reja infektimi dhe 4 humbjete nga virusi. Ndërkohë raportua dhe për gjendjen aktuale në spitalet COVID, ku situata duket se është stabilizuar. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ka dhënë detajet e fundit për situatën e COVID-19 në vend. Në 24 orë rezulton se nuk e kanë fituar betejën me koronavirusin 4 qytetarë të infektuar, duke çuar numrin total të viktimave që nga fillimi I pandemisë të 2420. Bëhet fjalë për 3 qytetarë nga Tirana dhe 1 qytetar nga Shkodra, të cilët kanë qenë të moshave 64 deri në 78 vjeç. Në 24 orë janë kryer 2956 testime, nga të cilët kanë rezultuar pozitiv mbartës të virusit edhe 50 qytetarë. Rastet pozitive janë identifikuar në këto bashki, 13 raste të reja në Tiranë, 5 raste në Shkodër dhe Devoll, 4 raste në Vlorë Skrapar, 3 raste në Saranë, 2 raste në Kukës Pogradec Dropull dhe nga një rast në Fier, Korç, Elbasan, Lezhë, Has, Kavaj, Mirdi, Tropoj, Mallakastër dhe Kolonjë. Në 24 orët e fundit sipas ministrisë janë shëruar nga virusi 1020 qytetar, duke çuar numrin e të shëruarve në 119.061 që nga fillimi I epidemisë. Gjithashtu ministria deklaroi se në spitalet COVID aktualisht po marrin trajtim 96 pacientë në total. 8 paraqiten në terapi intensive nga të cilët 5 pacientë janë të intubuar. Shqipëria ka aktualisht 10.322 vatra aktive të virusit, ndërsa raste pozitive në total janë tashmë 131.803. Shifrat e COVID-19 në Kosovë vijojnë të jenë rënje të ndjeshme. Autoritetet shëndetësore njoftuan se gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar vetëm 39 raste të reja infektimi. Ndërsa sa I përket viktimave të shënuar, ato janë 3, konkretisht 2 raste në Gjilanë dhe 1 në Prishtinë. Si pas e raportimeve nga autoritetet shëndetësore në Kosovë, rezulton se në 24 orët e fundit, 3 qytetarë të infektuar nuk kanë mundur të fitojnë betejën me koronavirusin, duke çuar numrin total të viktimave që nga fillimi I pandemisë në 2213. Rastet e vdekjes janë nga komunat Gjilan, 2 raste, një 88 vjeçar dhe një 68 vjeçar, si dhe një rast nga Prishtina, ku bëhet fjalë për një 70 vjeçar. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 1494 testime, për të cileve kanë rezultuar 49 raste të reja pozitive. Komunat e cilësuara si vatrat e infeksionit janë Prizreni me 11 raste, Ferizaj 8 raste, Drena si 6 raste, Mitrovica, Podujeva, Prishtina dhe Vushtria me nga 4 raste. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar dhe 346 pacient nga virusi, duke çuar numrin total të shëruarve deri më tani në 98.223. Aktualisht Kosova ka 6.102 vatra aktive të virusit, ndërsa raste pozitive në total numrohen tashmë 106.538. Gjykata e Tiranës ka dënuar me burgim të përjetshëm Robert Përpepajin, I cili vrau me armë zjarri 17 vjeçaren Griselda Gjikolaj. Ngjarja rënë ndodhi më 26 dhjetor të vitit 2018 në zonën e Laprakës në Tiranë. Ronald Muzhaqi është dënuar me 23 vite burgim I cili ka ndihmuar autorin. Aktualisht Përpepaj është në kërkim ndërsa Muzhaqi është I arrestuar. Kujtojmë se Përpepaj qëlloi me dy plumba në kokë Griselda Gjikolajn duke I shkaktuar asaj të vdekjen.
Gjykata e Tiranës shpall fajtor dhe dënon me burg për jetë Robert për Pepajn, i cili vrau me armë zjarri Griselda Gjykolën. Tokat e zezat të kryeqytetit pranuan kërkesën e prokurorisë, e cila rreth një muaj më parë kërkoi dënimin me burg për jetë të Riut. Robert për Pepaj akuzohet për vrasjen e minorenes Griselda Gjykola, ngjarje ndodhur 3 vite më parë në Laprak, ndërsa për të pandehurin tjetër, Robert Mushaqi gjykata e dënon ato me 23 vite burg. Ndaj për Pepaj, prokuroria ngriti akuzën e vrasjes në rrethana të tjera cilësuese, ndërsa Mushaqi është i akuzuar për mos kallëzim krimi dhe për kraje të autorit të vrasjes. Ngjarja e rënë ndodhi pas ditën e 26 dhjetorit të vitit 2018. Në dosjen e prokurorisë hidhej dritë mbi motivet e vrasjes së 17 vjeçares Griselda Gjykolaj dhe plagosjen e Rion Bengajt. Referuar dokumentit zyrtar rezulton se Mitura është qelluar me dy plumba në kokë nga i dyshuari Robert për Pepaj, i cili prej disa kohësh e përndishte sistematikisht dhe ishte kthyer në shqetësim për të. Vajza thuhet në dosje i ka rrëfyer të fejuarit të saj, sa i mirë hësh shqetësimet që po i sillte Roberti, duke i kërkuar dhe që ta mbronte prej tij. 10 ditë para ngjarjes, si fejuari 17 vjeçares dhe shoku i tij Rion Benga u konfliktua në Laprak me të shumë kërkuarin 19 vjeçarin për Pepaj. Benga i ka kërkuar atij të mos e ngacmonte Griseldën, por për Pepaj i është përgjigjur se është shumë e mund të ngacmojë çdo vajzë. Në debate sipër, Rion Benga ka qelluar me shpullë të Riun me origjinë nga Tropoja. Prej atij momenti Roberti nuk është bërë më i gjallë deri mbrëmjen e 26 dhjetorit, kur dhe ndodhi krimi i rënd, duke tentuar të vrasë Ajmir H, por në fakt plumbat e drejtuara në makinën e tij kanë vrarë 17 vjeçaren Griselda Gjykolaj dhe kanë plagosur rënd personin tjetër në makinë, Rion Bekën. Dy persona kanë rënë në prangat e policisë së Korçës pasi në bashkëpunim me njëri tjetrin mashtronin persona në qytetin e Tiranës, Korçës dhe Përmetit për të përfituar shumë parash prej tyre. Sipas një oftimit të policisë, u bë mundur ndalimi i shtetasit Eduard Djaku, 36 vjeç banues në Shkodër, dhe shtetases Majre Toska, 26 vjeç banues në Vlorë. Dy persona janë vënë pranga pasi bashkëpunonin me njëri tjetrin duke mashtruar persona të tjerë në qytetet e Tiranës, Korçës dhe Përmetit për të përfituar shumë parash prej tyre. Policia njofton se në vijën e punës për kapjen dhe vënjen përpara përgjegjësisë ligjore të personave të shpallur në kërkim, u ndaluan shtetasit Eduard Jaku, 36 vjeç banues në Shkodër, dhe shtetasia Marie Toska, 26 vjeçe banuese në Tre Vllazër në Vlorë. Të dy bashkëjetonin me njëri tjetrin dhe në qytetin e Korçës mësohet se parat i kanë përfituar me pretekstin se kishin probleme familjare. Shtetasi Eduard Jaku ishte shpallur në kërkim për veprën penale mashtrim kryer në bashkëpunim, pasi dyshohet se nëpërmjet mashtrimit i ka marrë dy shtetasve në qytetin e Korçës shumat, 1800 euro dhe 8000 euro. Në momentin e ndalimit në rrugë, shërbimet e policisë kanë konstatuar se ky shtetas ishte duke drejtuar mjetin pa leje drejtimi. Pas verifikimeve, shtetasi Eduard Jaku ka rezultuar i shpallur në kërkim dhe nga Drejtoria Vendore e Policisë Tiranë me datë 18.02.2021 për të njëjtën vepër penale, ndërsa ndalimi i shtetases Marie Toska u bë pasi prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë Përmet ka urdhëruar ndalimin e saj për veprën penale mashtrimi kryer në bashkëpunim, pasi dyshohet se i ka marrë një shtetasi nga fshati Petran Përmet nëpërmjet mashtrimit shumën 5000 euro. Veprimet e mëtejshme procedurale në lidhje me këtë rast po kryhen nga Komisariati i Policisë Përmet. Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria duhet të vazhdojnë së bashku rrugën e integrimit evropian, apo njëkohësisht i nisin bisedimet për antarësimin në BE, tha kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev pas takimit në Bruksel me presidentin e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Zaev në një deklaratë tha se ndarja e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut nuk është në interesin e askujt. Në një kohë kur po mbahet samiti i ministrave të jashtëm të BE-s, kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev ndodhet në Bruksel. Gjatë takimeve të tij, ai ka deklaruar se shkupi ka përmbushur pjesën e saj të detyrimeve sa i përket çështjes së negociatave Bashkimit Evropian. Tashmë është koha që BE të jap mesazhin e vet pa vonesë, pasi çdo vendim tjetër do të minonte besueshmërinë e BE-s për të gjithë Ballkanin Perëndimor, ka deklaruar Zaev.
Kryeministri Makedonas, pas takimit me presidentin e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen, ka theksuar se gjua Makedonase dhe identiteti Makedonas të imponuara si çështje nga Bullgaria nuk duhet të jenë pjesë e bisedimeve. Identiteti Makedonas, përveç që është çështje krenaria, gjithashtu është edhe çështja e fakteve, shkencës, traditës dhe simbol nacional të popullit ton. Ai nuk do të jetë çështje për bisedime, vlerat europiane janë udhërrëfyes për ne, por mbrojtja e identitetit është gjithashtu vlerë europiane, theksoi Zaev, pas takimit me Ursula von der Leyen, një gjë e cila është kundërshtuar hapur edhe nga presidenti I Maqedonës Stevo Pandorovski. Ai flet për këtë si mundësi potenciale në rast se kontesi me Bullgarinë zgjatet për vite si në rastin me Greqinë. Kështu e komentoi fillimisht kreu I shtetit deklaratat e Komisionit për zgjerim Oliver Valhej për ndarje të Shkupit dhe Tiranës në procesin integruos për në BE. Në takimet me përfaqësuesit e lartë të BE-s, pritet të diskutohet mbi procesin e pranimit të Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian, veton bullgare, por edhe deklaratat e fundit të Komisionit Valhej për mundësinë që Shkupi dhe Tirana të ndajnë rrugën në procesin e antarësimit në BE. Zaev në Bruksel po shoqërohet nga zëvendës kryeministri Nikola Dimitrov dhe ministri I jashtëm Bujar Osmani. Një gjarje rënd ka ndodhur në Greqi në orët e para të mëngjesit. Prototema shkruan se 4 personat të cilët shkuan për të grabitur një shtëpi në Greqi, përfunduan duke vrarë një 20 vjeçare qenin dhe torturuar bashkëshortin e saj. Gruaja 20 vjeçare u gjetë vrarë në papafingon e shtëpisë pranë krevatit të fëmijës së saj 11 muajsh, të cilin fatmirësisht nuk e kishin dëmtuar, ndërsa I bashkëshorti I saj 32 vjeç ishte I lidhur në një karrike në dhomën e gjumit. Një ngjarje shokuese ka ndodhur në shtetin fqinj Greqin, ku një 20 vjeçare ka mbetur e vrarë pranë krevatit të foshnjës së saj 11 muajshe, pasi është torturuar dhe mbytur nga grabicit të cilët u futën në shtëpinë e saj me qëllim për të vjedhur. Detajet e kësaj ngjarje tronditse janë edhe më dritëruese. Sipas mediave greke, tre grabicit janë futur në shtëpi përmes një dritarje me qëllim për të vjedhur lekë dhe bijuteri me vlerë. Ata fillimisht kanë shkuar në dhomën e gjumit të çiftit dhe kanë gjetur burrin e 20 vjeçares, të cilin e lidhën në një karrike. Pasi u siguruan se burri nuk mund të lëviste, ata janë ngjitur në katin e sipërm, në dhomën e të cilin ndodhej vajza 20 vjeçare së bashku me foshnjën e saj 11 muajshe. Në atë dhomë ku trupi 20 vjeçarësh u gjeti pa jetë në dyshemen e ftohtë pranë krevatit së foshjes së saj. Sipas ekspertizës në trupin e saj u gjetën shenja dhune, por shkaku I vdekjes ishte mbytja, pasi mendohet se grabicët I morën jetën me një jastëk I cili ndodhej pranë kokës së saj. Ngjarja ndodhi mbrëmjen e dieshme kur burri arriti të telefononte policisë vetëm orët e para të mëngjesit, për shkak se ishte I lidhur për shumë orë. Policia gjatë kontrollit të shtëpisë gjeti edhe qenin e familjes të varur. Sipas policisë, mendohet se grabicit ishin në dieni se çifti posedonte një shumë të madhe parash në shtëpi. Ata kanë vjedhur 15.000 euro dhe bijuteri të vlerës 10 deri në 15.000 euro. Do të ecim me të tjera informacione, do të vim me lajmet nga bota. Sulmet e përgjakshme vazhdojnë në Jeruzalem mes izraelitëve dhe palestinezëve, ku 24 palestinezë mes të cilëve 9 fëmijë humbën jetën. Pas javës të një dhune të ashpër në Jeruzalem, Hamas, grupi islamik që sundon brenda Gaza, lëshoi një breshëri raketash drejt qytetit të Shenjtë, që besohet se ishte hera e parë që kishte në shenjestër qytetin në më shumë se 7 vjet. Situata në Jeruzalem vazhdon të tensionohet ndjeshëm, ku gjatë orëve të mbrëmjes mes militantëve të Hamasit në rripin e Gazës dhe ushtrisë izraelite u shkëmbyen disa raketa, si pasojë të cilëve humbën jetën 24 palestinezë, mes të cilëve 9 fëmijë. Udhëheqësit e Hamasit kërcënuan se do të sulmojnë përsëri pasi qindra palestinezë u plagosën më herët në përleshje me policinë izraelite, që nga fillimi I tensioneve të paktën 700 persona janë lënduar. Ditëve të fundit Jeruzalemi ka përjetuar dhunën më të rëndë ndër vite, ku më shumë se palestinezë janë plagosur në konfrontimet me policinë izraelite jashtë xhamisë Al-Aqsa të hënën. Fillimisht kërcënimi izraelit për të zhvendosur të paktën 20 familje nga shtëpitë e tyre
prej 60 vjetësh nxiti përplasjet mes palëve, përplasje që nga dita e parë e fillimit të Ramazanit 29 ditë më parë janë tensionuar ndjeshëm orë pas ore. Ditëve të fundit Jeruzalemi ka përjetuar dhunën më të rëndë ndër vite, më shumë se 300 palestinezë janë plagosur në konfrontimet me policinë izraelite jashtë zamis Al-Aqsa të hënën. Jeruzalemi është vendi më i ndjeshëm në konfliktin e vjetër midis Izraelit dhe palestinezëve. Krahas rëndësisë së tij fetare janë dhe pretendimet kombëtare. Një muaj më parë policia vendosi të rrethonte sheshin para portës së Damaskut me hekura për të bërë të pamundur grumbullimin e palestinezëve atje, duke rritur ndjeshëm pa kënaqësitë. Qeveria e drejtuar nga Benjamin Netanyahu është përpjekur të minimizojë tensionet duke hequr barrierat. Gjykata e lartë gjithashtu ka shtyr vendimin për dëbimin e mundshëm nga shtëpitë e fëmijëve palestinezë, por sërish kjo nuk ka qetësuar situatën. Të paktën 11 persona raportohet të kenë vdekur nga të shtënat me armë në një shkollë në qytetin rus Kazan. 30 persona janë plagosur dhe 4 prej tyre janë shtruar në spital. Njëri nga sulmuesit, një adoleshent rreth 19 vjeçar, është vënë në prangë, ndërkohë që dhe bashkëpunëtori është arrestuar, njoftojnë në mediat ruse pasi kishte mbajtur disa pengje në katin e 4 të shkollës. Një sulm me armë kanë tronditur mëngjesin e sotëm një shkollë në Kazan të Rusisë, duke u marrë jetën të paktën 11 personave, 10 nxënësve dhe një mësuesi, ndërkohë që kanë mbetur të plagosur të paktën 30 persona të tjerë. Shumica prej tyre nxënës të shkollës së mesme. Mediat ruse raportojnë 4 prej të plagosurve gjenden të shtruar në spitale. Sipas disa burimeve të Interfax, para të shtënave ka pasur edhe një shpërthim. Isha në klasë, së pari dëgjova një shpërthim, pastaj të shtëna me ardhmë. Tha një mësuesi i pranishëm në sul. Dëgjuam një shpërthim dhe pam tymin që ngrihej lart, i tha një dëshmitar tjetër Ria Novosti. Video e postuar tregon fëmijët që hidhen nga dritaret e shkollës nën tingujt e të shtënave. Dy student vdiqën pasi u hodhën nga një dritare katit të tretë. Agjencia e lajmeve ruse Interfax theksoi se njëri nga sulmuesit, një adoleshent, është vënë në prangë, ndërkohë që bashkëpunëtori është vrarë, njofton mediat ruse, pasi kishte mbajtur disa pengje në katin e 4 të shkollës. Ndërkohë që arsyeja e sulmit është ende e paqartë dhe mediat raportuan se një nga sulmuesit përgjegjës hyri në institut nga hyrja kryesore me një armë automatike dhe filloi të shtinte. Sipas autoriteteve, vrasi i dytë, një 19 vjeçar, i cili kishte një armë të regjistruar zyrtarisht. Ndërkohë Tatarstan shpalli 12 maj një ditë zije për sulmin vdekje prurës. Një zëdhënës i zyrës së kryetarit të bashkisë u tha gazetarëve se fëmijët nga shkolla dhe një kopsh fqinj ishin evakuar pas sulmit me armë. Të shtënat në shkolla janë të rralla në Rusi. Një nga episodet e fundit daton në vitin 2018, kur një student në Krime vrau 19 persona përpara se të vriste vetveten. Kazan është kryeqyteti i rajonit me shumicë myslimane të Tatarstanit dhe ndodhet rreth 700 km në lindje të Moskës. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe bashkë mirëtakofshim.